A keni votu zonjën Haxhiu? A ka ndryshuar qendrim të këja? Me votu kemi me votu, po kundër kemi me votu. Kundër, nuk keni ndryshuar qendrim. Absolutisht. Edhe nëse ndron propozim, vetë ndosja. Me këtë sjellje, me këtë që ta quaj lojë politike, të paaftësisë politike edhe të sjelljes jo të mirë, jo vetëm me opozitën e djeshme, por edhe me qytetarët e Republikës Kosovës, të cilët i kanë dhënë mandat të krijojnë institucionet, do të meritojnë votë, jo emri i përveçëm, po aktualisht logjika politike e vetes. Potencialisht nëse s'kalon edhe sot do sohet ka tentativa mundësi e kalu. Po e rregullon kushtetuta. Ne kemi thënë që njohim të drejtën e partisë së parë, që të propozoj kandidatin për këtë kuvendi, por parlamenti është kompromis. Kam dëgjuar parti tjera që kanë gatishmëri për të votuar kandidat tjerë, ndoshta do të gjetur gjuhën e kompromisit me ato parti që kanë gatishmëri. Dhe këja do të vazhdoj të votoj njëjtë si kurse herët e kaluara, sepse nuk ndajmë bindjen e njëjtë me partinë e parë. Për gjëra tjera më pas është në duart të partisë në pushtet dhe besoj të gjitha këto gjëra zoti Zemra vetë i ka trajtuar në bashkërisht.